Jam i mirë, s'jam, s'jam i mirë, jam i mirë, jam për vedin tem. Kisha ken, si me ken rrim puplash, por kontakti dur, vendi dur, klinika Advanced, bani këtë ndryshim. Kë rezultat ka disa muj, po pavarësisht se videon po e bëjmë tash, po du të theksoj edhe diçka që më ka bë përshtypje shumë. Te klinika Advanced, përveç shërbimit që mbanen në atë ditë në mjelljen e flokëve, dhe një interesim të vazhdueshëm për ecurinë e mjelljes flokëve dhe për shërbimet e tjera, plazma, si quhen, nuk e di unë fiks se s'jam i doktoraturës, kam doktoraturë për punë tjera, por duhet ta falenderoj Advanced edhe për rezultate të tilla shumë shpejt, po edhe për një anë njerëzore të përkujdesjes që i bajnë klientit. Ju sugjeroj vetëm Advanced, klinika më e mirë.